Mirëseri edhe tek tregimi i ditës, është tregimi i parë i shtatorit, nisëm sot sezonin. Uroj të jetë një sezon i mbar me emisione të cilat i shërbejnë zhvillimit, ndryshimit, përmirësimit, më tepër se sa klikimeve për koshmërisë tranzicionit. Ajo është çfarë uroj, çfarë përpiqemi ne në dritare dhe tek kanali tjetër Rutina Xhunga. Sot të fakt të flas për vete në kuptimin për kanalin. Do flas për kanalin YouTube që kemi krijuar të parët, ndërsa mendonim se televizioni pak nga pak po bëhet më i kushtueshëm dhe më pak i shikueshëm, për shkak se njerëzit janë duke lëvizur, janë në punë, janë në kërkim dhe nuk duan të presin orarin kur ti do të ju shfaqësh emisionin tënd të lajmeve apo tregimin tënd apo programin tënd politik. Ata duan tani, me njerë, ta kthejmë, ta rikthejmë, dhe prandaj rinë në celularin, në YouTube është bërë një mundësi e jashtëzakonshme, masive, ndërkombëtare komunikimi. Të gjithë komunikojnë nëpërmjet YouTube. Po të hyni, mjafton të shikoni, aty është gjithçka. Janë reelsat, janë ato që i quajmë shorte, janë emisionet, janë ti thjesht googlon, shënon një emër dhe të del gjithçka. Gjithë intervistat që ai ka dhënë. Besoj keni provuar. Nëse kërkoni, ne quajmë hashtag, një fjalë, vetëm vini një fjalë, në bazë të këtyre fjalëve, ai ti jep çfarë ti do, ti jep programe të tëra. Ti je i mirë informuar tani, në sekond kur e do. Dhe jo në orën 8, kur ai vendos të ta japi, apo në orën 9, apo etjera, etjera. Në farë mënyre, televizioni, si një mjet komunikimi, po i ngjan pak a shumë asaj që dikur ka ndodhur me media në shkruar, ndërsa gazetat ishin dashuria jonë e madhe, ajo aroma e tipografisë, ajo aroma e gazetës të mëngjesit, lajmet që vinë me zi pret darkën të lexosh çfarë ka ndodhur në mëngjes. Tani ti nuk pret asnjë gjë, sepse ato janë gjithë aty, janë në celular, janë një klikim larg, janë thjesht lëviz gishtin edhe aty, dhe nuk janë vetëm për brezin e të vegjëlve, të rinjve, janë për të gjithë. Nuk ka asnjë njerëz i cili nuk ka me celular internet, akses në internet dhe nuk informohet në këtë mënyrë. Ata që duan të informohen, kuptohet. Kjo e për YouTube-in shumë të rëndësishëm. Dhe për këtë arsye në dritare, para 3 viteve, ndërsa pandemia na vinte në dyshim ekzistencën dhe shumë prej nesh nuk dinin çdo bëhej më tej, ne menduam që me qënë se nuk e dim çdo ndodhi, e ja provojmë të futemi në një mënyrë të re komunikimi, që është largimi nga televizioni klasik dhe ardhja në YouTube. Futem në YouTube, në fillim unë dhe vajzat që më shëqëronin në portalin dritare.net, i cili ishte kryuar në 2016, më pas gjithashtu Dritan Hila u largua nga televizioni klasik dhe erdi me emisionin, me komentin e ti dhe më pas edhe me një emision shumë bukur që është ai të premtes në Marildon, duke bërë emisione vetëm në dritare. Pak nga pak nga bashkuan të tjerë, vajzat e portalit dhe djemë gjithashtu, sa unë kam manin të them gjithmonë vajzat, po ne jemi vajzat dhe djemë këtu, mos i ndajmë gjinit. Ne u bëm më shumë, ne mësuam nga njëri tjetri, ne mësuam nga YouTube, ne mësuam nga mënyra se si bëhej televizion në YouTube. E quajtëm vetën televizion online, në fakt ky nuk është televizion tipik, por ky ka gjithë çfarë ti do. Televizion tipik është programacioni. Filmi përkthyer, filmi pa përkthyer, ritransmetim, etjera, etjera. Ne kemi një content, një përmbajtje që e prodhojmë vetë, e prodhojmë të gjithin vetë. Ne bëjmë intervista, ne jemi live, ne prodhojmë aktualitet, ne prodhojmë turizëm, ne prodhojmë dokumentar, ne prodhojmë emisione për ato që besojmë që duhen bërë. Për shembull, gjuha shqipe, i kemi kushtuar një rëndësi të madhe gjuhës shqipe dhe jo Chelsea, jo gjithës nga vjen gjuha shqipe, këtë do ta gjejnë gjuhëtarët, por ne jemi munduar të sjellim emisione me gjuhëtar për të shërbyer shqipes së përbashkët, shqipes që mund të na zhduket nëse nuk përdoret, shqipes të fëmijëve tan që mësojnë anglisht dhe flasin anglisht me njëri tjetrin dhe komunikojnë anglisht, shqipes të fëmijëve që kanë ikur në emigracion, shqipes son që bëjmë gabime pafund kur shkruajmë se themi punë e madhe, se shkruajmë me gabime, merremi vesh, kjo ka rëndësi. Kemi për shumë emisione për gjuhën me dashuri. Kjo është ajo që ka qenë e përbashkëta. Pastaj sa mirë sa keq e vendosni ju.
kemi bërë shumë emisione për turizmin, nuk kemi ndarë asnjë moment turizmit. Unë e kam nisur turizmin në 2002, tani bën 22 vjet, unë kam 22 vjet që çdo verë bëj 3 muaj emisione për turizmin. Në çdo televizion që kam shkuar, po kryesisht në televizionin që kam qëndruar shumë se 13 vjet që është Top Channel. Këtë gjë kemi bërë në dritare. Në 3 muajt e verës ne kemi prodhuar emisione turizmi. Her pas here shkruam në një, po tani këtë e kemi parë vjet, prapo i jepni? Po prap do japim, sepse tani nuk është kaq kollaj siç e mendon Cecilia, mos e sa qef bëjnë këta. Ky qefi ka kosto. Ka kosto financiare, po ka edhe kosto të jetëve tona. Është e vështirë të ikosh, të udhosh, të marrësh makinën, të shkosh në rrugë pa rrugë. Duhet kujtoj vetëm një prej këtyre rrugëve, Lurën. Shkuam në rrugë, në Lurë, në Peshkopi. Dhe ndaluam atë natë aty vetëm vonë, mblodhëm qershi. Dhe na pyetën që keni ardhur për të bërë diçka këtu, po çfarë do bëni këtu? Këtu u tham, do zbulojmë Lurën. Lurën, than, asnjë skreqën nga njerëz që ne takuam dhe ishin personazhe bujtinash, ishin gazetar, kush është shkuar asnjë lupë, çfarë do bëni deri në Lurë, s'ka rrugë. Po pikërisht për këtë do shkojmë, tham. Na ndihmoi dikush nga zonat e mbrojtura duke na dhënë një dim të madhe. Në fakt sepse na dha makinën për së pari, makina jo nuk e bënte atë rrugë, po ne nuk e dinim që se bënte. Dhe në atë makinë të zonave të mbrojtura ishte shoferi, ishte përgjegjës zonat mbrojtura për Peshkopin. Dhe ishim ne stafi. Me çuna dhe goca të rinj, të gjithë qeshnin, të kënaqur, përveç meje që mbaja fytyrën në duar, ku shikoja atë rrugë, dhe përveç meje ishte një vajzë tjetër, Malvina, që kishte një fëmijë të vogël, Lorena në atë kohë kishte, ta shohim tani Lorena kur të vemi prapë, masi ke bërë fëmijën, do i bësh atë rrugë apo jo. Mbaj mend që ndalonim çdo 5 minuta, ndalon makinën, thosha, ndalojmë, ngjiteshim në ndonjë. Dhe pushonim, do të thosha do ecim në këmbë, do bëjmë në këmbë rrugën. Ishte një rrugë e pabëshme, praktikisht. Makina ishte e vjetër dhe duke qenë e tillë, ishte edhe pa kolauduar dhe bënte një zhurmë që të fuste më shumë ankth se sa vetë rruga. Ndërkohë rruga ishte një umner, nuk ishte rrugë, ishte rrugë gomerash, rrugë mushkash, më falë, është gomerash. E bëmë dhe ne këtë rrugën dhe shkuam në Lurë. E kur shkuam në Lurë, unë nuk isha gjak në fytyrë, isha bërë e verdhë, s'po merre vesh se si goma një lëvizje të vogël bën te ti përfundoje në Umner. Përfunduam në Lur, mbasi përfunduam në Lur, më kapi një uri që nuk di t'ia tregoj njeriu çfarë uri e kam pasur atë ditë në Lur kur bëm atë rrugë. Dhe s'kishim çat hanim, se s'kishte asgjë hapur. Shqyrë që zotëria i zonave të mbrojtura kishte marrë me vete, kishte vënë gruaja bukë çik më shumë se zakonisht. E ne kemi ngrën bukë me vezë dhe djathë të tijen, e lam pa ngrën atë, gjithë stafi u vërsul asaj bukës në tavolin, dhe hëngrën bukë në fund. Dhe pastaj takuam pak njerës që gjetëm aty, dhe folëm për detyrimin që ka shteti shqiptar për ta bërë me rruga të vënd, një detyrim ndaj vëndasve, një detyrim ndaj shtetasve të ti, një detyrim ndaj natyres më të bukur që ekziston në atë zonë, detyrimi për t'i dhënë rrugë. Rruga ka nisur, unë uroj edhe të mbaroj shpejt, uroj që atë rrugë, se kam dërmon t'a bëj me rrugë sera dhe kur të shkoj, t'a bëj unë, t'a bëjnë shumë të tjerë, dhe të mund të shikojnë liçenet, pyet, dhe mund zonë të mund të zhvillohet, sepse këtë ndjeva atje, në momentin që ti nuk pret njërës, ti zgatuan, ti sabderën, ti e rrinë të shikoni, po këta qa duan, qa do promovosh këtu? E jo, ajo zonë duhet promovuar, ajo zonë duhet shtuar, ajo zonë duhet mbushur me njerëz të cilët do hapin dyert të shtëpive të tyre, do hapin bujtinat dhe do punojnë tokën. Se në momentin që ti hap një bujtin, ti ke nevojë dhe për atë domatën, dhe për djathin, dhe për vezën, dhe gjitha që ne i kishte marrë me vete, ai zotëria i kishte bërë bukat aty, s'kishte asgjë. Ti do bëhesh zoti shtëpisë tënde, të cilën praktikisht e ke braktisur. Jo të gjithë. Më bën përshtypje takova, pak, basi kësha marrë vete, kësha ngronë buk, takova një zotri, i cili dikur kishte punuar në zonë, nuk kishte gajo zonë, kishte punuar. Ko më pas, a ishte smurur, kishte kaluar Covidin, dhe ndërsa jeta dhe vdekja nuk po vendosnin çdo bënin, a i kishte vendosur për vetën e ti, ishte këthyr në Lurë, ishte këthyr atje ku kishte punuar dikur bashkë me gruan, kishin një shtëpi praktikisht të vogël, një shtëpi shumë të vogël, nuk e di të kujt e kishin, di që aty jetonin.
Së mundja kishte ikur, por jo do ta ingalura, sepse ajër si këtu më i vajsta, nuk ka asgjë kundi. Dhe mëftoi që të shkoj atje për të pushuar dhe për të marrë frym, për të marrë frym si njëri. Nuk i haroj ato takime, nuk i haroj kur njerëzit që takoj, por gjëja për cilën ne nuk flasim është mundimi i stafeve që shkojnë i gazetarve. Se normal thonë, shko bën punën ti, bën punën. Po kur të thonë që ta më se angre qyllë, nuk e ti që kanë këtë sa njerës, që s'kanë që a bëjnë, thonë ha qyllë. Kush u çmon të haj more, kur bën gjithë ato rrugë, ku të shkon mendja të rishtë të qyllë pa qyllë. Shkon aty ulesh bukë me djathë dhe me domate dhe knaqesh, nejse, këta janë banale, po kam qef ti tregoj në njerë. Edhe pse janë banale, janë njerëzore dhe njerëzit rinë edhe të gjukojnë, rinë dhe mendojnë edhe thonë, kanë marrë lek, kanë marrë kështu, kanë marrë ashtu, dhe nuk mendojnë asë njerë. Që kjo vërtet është punë, po është punë e lëllëshme, është punë e madhe, është punë që do këmë ngullje, do të mos e qësh dorë. Dhe nuk e kam vetëm unë këtë, e kanë shumë prej stafit që punon këtu. Unë dua të tregoj për Lorena, mund të flasë gjithë ditën, se Lorena u bë tash më shumë vite me mua, por dua të tregoj për Marina, një vajzë që ka ardhur vonë, edhe me sa duket do na largohet tani, sot më tregoj që do martohej, se kështu bëhet në dritare, gocat vinë goca, e fejojnë, e martohen, e bëjnë fëmijë, e vinë prapë, pastaj, kur i të fëmijët. Kemi bite tash më bashkë, Marina më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme, ndërsa në një prej këtyre rrugëve, kur bashkë me operatorin dhe me Enean shkuan në një rrugë që si ishte rrugë, apo jo Enea, si ishte pyll? Në pyll, thotë të ne, ishte pyll. Kaluan në pyll dhe i thani, adhe një qik do dali rruga, por rruga nuk dilte. Dhe kuptohet që Enea kishte hallin edhe të makinës, apo jo, të ndin apo të makinës, Enea? Sepse, thanë, që vërtet aty s'kishte rrugë, se kjo që dregova unë në Lur, në vëndin ku shkuan ata, ishte ku e ku më e rezikshme, më e vështirë, dhe nuk mund të ecas në këmë, se në Lur unë edhe ecas, sepse aty ku ata mund të ecas në spyllit, aty kështë gjerë prinë, qërë nuk ishte, si përfundim një adolë. E ndaluan makinën ndiku, ku mund të ecas në këmë, dhe shkuan në një spital, të ndërtuar në kohën e Hoxhës, spitali komunist, dhe ndërtuar i till për të fshehur, për të mos u dukur. I vetmi njëri që e dinte, i çoi dhe Marina o shkonte o s'ka. Shkoi e bëri, ishte një emision i jashtëzakonshëm, ju e keni parë, ju ftoi atë se kanë parë ta shohin, për të parë një zbulim praktikisht. Një spital i fshehur në tunele, në pyje, i bërë për ko lufte. Tani na thon pse i zbuloni këto gjëra. Shikoj, më mirë të zbulojmë ne që ta din që i kemi, se ka dhe gjëra pasuri që s'janë fare të regjistruara, ku shkon deri atje. Marina me stafin, me Fabin, me Enean shkuan, ku shëdisa janë zënë, duke thënë ktheu tani mjaft lëre se punë e madhe ç'a thot Rudina, duke thënë Enea lëre se prishim makina. Shkuan për një emision të jashtëzakonshëm dhe unë ndjeva, kjo është kënaqësia që ti ndjen, që ti jo vetëm prodhon emisione për turizmi me këmbgulje, me pasion që nuk ikën vit pas viti, por prodhon njerëz të tjerë që shërbejnë turizmin, se në fund të fundit çfarë do ngelet? Njërësit që vinë basteje, kjo është ajo që ngellet, dhe sa më shumë pasardhës të shkryosh për treguar, dhe kur të pasardhës nuk kam fjallën për fëmi, po kam fjallën për të mentorosh gazetarë të rinjë, ti bësh ata të duan, të shojnë vëndin me sytë të tu, dhe të duan dhe të tregojnë në mënyrë në tyre, kjo është pasaj suksesi mëj matë që mund të ketë një njëri që do të bëj televizion, dhe do të bëj televizion kushtuar turizmit, dhe turizmi është kryefjala jonë. Ne nuk jemi një televizion që kushtojmë turizmit, ka të tjera mbase që kushtojmë turizmit, po kam pasur dhe para mbase, kam pasur dhe kaos, kam pasur dhe biznese, po nuk kam pasur pasion. Nuk bëndot që pa pasion. Andaj, kur dëgjon që ai ka para dhe do bëj televizion dhe do bëj media, u mua vjen për të qeshur. Nuk të duhet vetëm para për të bërë televizion, media. Ato janë, para duhen, pas në dushim, po për të bërë bizneset të qëndrushme, të duhen njerës të qëndrushme, njerës që e duan këtë punë, dhe që kryojnë njerës të tjerë të qëndrushme që e duan këtë punë. Prandaj, sot, ndërsa fillon një sezon të rikë, knajsia ime nuk është vetëm që ne kemi qënë gjë gjithë kohës bashkë në një sezon që nuk mbaroj asë njerë, sëpësi që sezoni turizmit, mbaruan politikën dhe rivon, po pastaj vazhdoj turizmi, dhe kemi përcjell këto dy muajt e fundit emisione nga
ishte një emision shumë i bukur ai i Kolonjës, por Kolonja e treguar nga Lorena, jo nga unë. Unë kam bërë Kolonjën copë duke shkuar dhe unë kam përshtypjen se po të shkoj do e shoh në këtë mënyrë. Lorena e shikon dhe ndryshe, e solli ndryshe, e tregoi ndryshe sofrën koloniale. E keni parë besoj sofrën koloniale, e keni në Dritare dhe Karolina Xhunga. Dhe kur më uronin ata sofrës dhe thoshin çfarë stafi ke, nuk ka kënaqësi më të madhe, sepse e kupton që vajzat e djemë me cilën punon, ja kanë dalë të jenë krenaria e Dritares. Gjithashtu ka qenë disa emisione, kemi pasur kaq shumë emisione gjatë tyre 2 muajve që i kemi transmetuar dhe tani gjë tjetër që bëjmë duke vënë re që ju i doni edhe shkurt është që i presim, i shkurtojmë, bëjmë reels, bëjmë shorte, japim në dyja kanalet derisa të lodheni duke parë. Më keni telefonuar, sidomos telefonatat kanë qenë për një shtëpi në Linë, për një bujti në Linë, një bujti e bukur, për faktin që unë gatrova Koranin me belushkën, po tani çfarë të bëj, unë nuk e njeh, unë e pyeta atë, nuk i thash ky është Koran, tha ai Koran, tha. Ç'të bëj, unë ai kshum tha. Po më ka gënjur, më ka gënjur. Është për ziplinin në the, një gjë shumë e bukur, momenti i ziplinit, fakti ishte Lorena që bëri ziplinin, unë bëra vetëm atë xhiro me makinë që uleria, po pista tjetër ishte një mrekulli, ishte momenti i luleve në varin e Robert Els, që uroj ta bëj se cili prej jush kur shkon në thethë, sepse dëshira jonë këtë sezon ka qenë, jo vetëm të tregojmë ku të shkoni, ku të thoni, ku të hani, por çfarë emocione të provoni duke parë muzeume, duke shkuar në zonë arkeologjike, duke njohur fabulën e vendit. Ne kemi qenë në kërkim të fabulës që shet një vend turistik, që marketon një vend turistik. Në një pjesë të kohës, këtë kam bërë unë me stafi, dhe një pjesë ka bërë stafi me një të ftuar që ka qenë anglisë të radhë. Ishte Robert Hackman, një gjetje për Dritare, një gjetje e jashtëzakonshme, ç'është e vërteta. Nuk u mendoja që do të pëlqenit kaq shumë, edhe u xhelozova që pëlqeni më shumë Robert në se mua. Dhe shaka, se cili ka shikuset e vetë, por ne dëshirën e kishim që Robert, duke qenë britanik, të kishte shikusin e uaj. Dhe më thënë ka ardhur koha që të mos krahasohemi vetëm me veten, mos shohim veten pas tyre të themi sa mirë jam, por të hapemi, të zgjerohemi një treg ndërkombëtar. Turizmi është treg ndërkombëtar. Për sa kohë kërkojmë turistë uaj, duhet i drejtohemi atyre në gjitha mënyrat dhe në gjuhën e tyre. Po më mirë se ç'flet një britanik anglishten, më i kuptuar shumë se ç'mund të jetë ai, nuk mund të jetë asnjëri prej nesh, ta do mirë të flasim gjuhët e tyre. Por ka dhe një peçori, nuk është thjesht për një folsi mirë anglishtes, është një njohës i mirë i Shqipërisë. Robert Hackman, e një Shqipërinë mirë të jashtëzakonshme, sepse ka ardhur këtu hershëm, sepse ka udhëtuar Shqipërinë, sepse ka studiuar Shqipërinë, sepse lexon për Shqipërinë, sepse e një mirë atë që do të thotë. Për të bërë tre emisione, ai bëri një cikël me tre dokumentar, duke kaluar në gjithë jugun, kaloi nga Vlora në Kurvelesh, në Porto Palermo më gjatë. Ai punoi për gjatë gjithë vitit, që nga momenti kur u lajmërua që ne do t'i lejonim atij gjysmën e emisioneve tona të turizmit, do t'i krijonim mundësinë që ta bënte, ai solli disa skenar, madje stafi filloi të qeshte, thoshte ore, ç'do të thotë ai që se dim ne? Po ja që a i tha shumë gjëra që ne si dinim, atë pati shumë debate, për shumë prej, për shumë për të Palermo, pati shumë debate për Palasën, kur Roberti tha për Cezarit, shtegun e Cezarit, për zbritin e Cezarit, dhe filluan debatet, jo ka zbrit aty, jo në orikum, jo po kjo gënjen, jo po kjo anglezi, pati debate shumë, po në fakt, a i ka të drejt. Një debat tjetër ishte për kështjelën e Porto Palermo, Roberti shkoj në Porto Palermo dhe bërin që shumë mirë, tregoj që pse nuk hapet, tregoj nuk u hap kura i vajti, por u hap, betë në dy hap më vonë edhe. Në një farë mënyre, kam përshtypjen që ai emision ishte nxitës për të treguar një zonë të jashtëzakonshme në atë mënyrë që nuk ishte e zakonshme, sepse tani jemi mësuar pak a shumë cilët janë njerëzit në treg që tregojnë turizmin, Roberti tregojnë ndryshe dhe na dha të gjithëve kënaqësi të madhe puna e tij. Pastaj pati debate gjithashtu dhe për Kaninën, në sa tregoi që motra e gruas së Skënderbeut ishte martuar me një princ serb, tregoi historinë shenjtore se Angelinës filloi brap debati jo serbët po serbët, por jemi afër historit janë të përbashkëta. Pastere duhet vetëm të lexosh më shumë sepse ndonjëherë themi s'flas Akademia e Shkencave, tani Akademia e Shkencave flet. Edhe historia në tanë flasin, po tjetër gjë që ne si lexojmë, më thënë, në momentin që ata flasin, por nuk komunikojnë me media, krijohet një lloj boshllëku dhe pastaj media mbushet me sharlatan që thonë të tyra. Kështu që e mira është që të flasin njerëzit që lexojnë dhe të bëjnë të flasin dhe njerëz historian, gjuhëtar etj.
këtë jemi munduar ta bëjmë me kosto, sepse ju e dini, sharlatanët kanë më shumë klikime se sa profesionistët. Por ne mbetemi deri në fund të dedikuar për profesionizmin. Nuk është e lehtë. Po ti duhet bësh disa zgjedhje, të cilat edhe pse nuk janë të lehta, janë të përgjegjshme. Dhe ty mbase të bëjnë të kesh probleme financiare, po të bëjnë të ndihesh mirë. Një prej momenteve që jam ndjerë mirë kur kam thënë jo, nuk e bëj dhe dua ta ndaj me ju, i përket sezonit kaluar, kur më kërkuan që të reklamoja në disa emisione, në disa shkrime në portal, në dritare, cigaret elektronike. I kam thënë jo, nuk e bëjmë, jemi kundër cigareve elektronike, të cilat po shiten, duke qënë se reklama tani në gjithë botën është, se kam reguluar tavolina akoma, reklama në gjithë botën është kundër cigareve pro-elektronike, duke na bërë të bindemi që cigare elektronike nuk është aqe dëmshme për kundër, asja o të bëndhe mirë, ma të zjatë dhe flokët mundësisht, dhe po paguen shkrime, të po sponsorizohen shkrime që t'ju gënjejmë. Unë nuk kufuta në këtë vorbul, edhe pse ato lek janë të mira pas një dyshim, kur ke nevoj të rritësht, paguash rogat, paguash qirat, paguash taksat, ti ke nevoj për gjitha llojet e lekve. Po pyetja që bën njeriu është ajo që bëm në fund të sezonit, kur të gjithë shpërndan një video dhune, edhe psikologjike. E pyetja është kjo, po mirë e bëm dhe lek të klikimeve, edhe si do jetosh, si do i shpenzosh, si do i shijosh, në një shoqëri të dhunshme, ku ti ke dorën tënde, madje nuk ke dy duar, po ke dy duar e dy këmbë, e gjithë përqendrimin tënd për ta bërë edhe më të dhunshme, të ketë edhe më shumë gjakë, më shumë çmerë, shumë terror, vetëm ti të bësh para dhe për të ikur. Për sa kohë do këtë vend, për sa kohë jeton këtu, ti përpiqesh në gjitha mënyrat për ta bërë të jetueshëm, për vete, për familjen tënde, për njerëzit që do dhe për ata që s'nje, nuk do, por do njohësh një ditë, do e kesh për rreth ditë. Në fund të fundit, ti jetueshëm një vend e bën komunikimi. Ne mundohemi të japim një dorë për komunikimin e mirë, edhe kur na shajnë, edhe kur s'na pëlqejnë, edhe kur na kritikojnë, ne mundohemi përsëri të komunikojmë. Dhe kjo ka qenë edhe parimi i gjithë dritares. Mos ngrigishti, për të thënë ti ke gabim, po jep një dorë për të thënë mund të të ndihmoj ta ndryshoj bashk. Këtë kemi bërë këtë sezon që shkoi, tani hym në një sezon të ri, sot është data 2 shtator, emisioni i parë sot është nuk është timi, sot emisioni i parë është një kolegu, ishte i Roland Qafokut që duke ardhur në dritare, duke sjell emisionin e tij dekalog në dritare, më dha shumë kënaqësi sepse më konfirmoi atë që është dëshira ime prej kohësh, të bëhemi shumë, të kalojmë 200 mishin që tashmë po e kapim në dyja kanalet dhe kaq shumë sa jemi ta ndajmë hapësirën me kolegë të tjerë. Me kolegë të cilët janë të rinj, unë jam apasionuar nga faktit që njerëz të rinj të mësojnë këtu për herë të parë dhe pastaj rruga e gjatë, rruga e mbarë, por të mësojnë bashkë. Por edhe me kolegë të cilët nuk janë të rinj në profesion, janë të hershëm, por janë befas jashtë një tregu i cili po kërkon veten kur je në kërkim, ndonjëherë bën dhe gabime dhe lë jashtë ata që duhen, ose befas ti se gjen veten në tregun e televizioneve apo në tregun e normal, në tregun që kemi pasur deri më tani të gazetave, të televizioneve, të tregun klasik, të gjithë, që quhet normal klasik. Ata që ndodh, kjo është një dritare e hapur, që ju vetëm të na shkruani, të na kritikoni, të na komentoni, të na propozoni, të vini si të ftuar, por kjo është detar e hapur që ju të bëni këtu programet tue. Dhe bashkë me ardhjen e Landit, unë mendoj që nisë edhe një erë në dritare, era e orareve të secilit, secili mund të ketë orarin e vet, secili mund të vi këtu vet për të bërë emisionin që i përputhet këtij lloj shikuesi. Ne nuk jemi të hapur për gjithkënd. Pa asnjë dyshim, nuk ndahemi në të majtën, në djathtë. Ndahemi në të përgjegjshëm dhe të papërgjegjshëm. Në njerëz që duan klikime dhe në njerëz që marrin përgjegjësi sociale. Njerëzit që marrin e japin përgjegjësi sociale, njerëzit që jetojnë këtu, që kanë familjen këtu, që duan këtë vend në mënyrën e tyre, i gjejmë momentin për t'ju thënë jeni të mirë se ardhur për të bërë këtu çfarë të doni. Por nga ana tjetër, përveç atyre që janë këtu, një ftesë e madhe shkon dhe për ata që janë jashtë. Njerëzit që jetojnë jashtë, njerëzit që kanë ikur jashtë, edhe kanë mall për Shqipërinë, po edhe nevojë për të komunikuar me Shqipërinë.
Dritaren e kemi quajtur dritare diasporas. Ky është një vit i cili jo vetëm është vit elektoral, por është një vit kur diaspora do të votojë, kështu urojmë të paktën. Dhe derisa kjo të ndodhë, që ju të votoni, që ju të merrni pjesë, që ju të jeni një Z, të përfaqësoni veten tuaj, deri atëherë duhet të keni programet tuaja, duhet të keni punën tuaja. Dhe dritare është e hapur që ti të kesh një program. Nuk e di, do të bësh një program për yoga, ka bërë një gocë, më tha dikur duhet bëj program yoga në dritare. I thash po, nuk e ndoqa në fakt atyre, por pash që kishte vajza që e ndiqnin shumë. Dhe që ndodhin, basi ajo mori me aftushëm shikues vajza, atyre bëri të vetin kanal me pagesë, dhe tani ka një kanal me pagesë me shumë abonent, dhe ja doli që të përdorë të dritare për të bërë ajo që u bë. Neve në dhe knajsi, disa prej nesh mësuan dhe jogën me të kushtofshin ata që e përdorin dritaren, që bëhen pjesë të dritares, dhe këtë duke kërkuar të gjeni hapësirën tuaj në dritare. Hapësirë profesionale, hapësirë njerëzore, hapësirë shqiptare, hapësirë mbar shqiptare. Ndërkaq, jo vetëm për bërë programe, por edhe për të montuar. Unë jam e sigur që shumë prej vajzave dhe djeve që janë jashtë, që punojnë në mënyra të ndryshme, do na mësoni të ndryshoni mënyrën se si bëhet montazh, mënyrën se si xhirohet, mënyrën se si tregohet. Jam e sigur që ata janë përballje me një botë tjetër dhe do e përfitoni botën tonë duke u bërë pjesë e këtij kanali. Ti mund punosh tani edhe nga Uganda, po që se je. Nuk ka asnjë problem. Dhe nga New Yorku, dhe nga Bostoni, kudo që jemi të punosh. Se më kujtu Uganda, me qenë se një shoqë shkruajti që jam në Ugandë. Prandaj më kujtu ajo, kudo që jemi të punosh për dritaren. Dhe kjo nuk është vetëm dritare e diasporës, dritare mbashkëshqiptare, dritare ndërshqiptare, dritare e kujdo që dëshiron të hap një dritare për veten dhe për të ngjashmit e tij. Unë jam e sigurt që ata që na ndjekin janë të ngjashëm, edhe kur na kritikojnë, prapë ata në mënyrën e tyre na duan, përse na ndjekin. Kështu që për ta, edhe lloji programeve që bëhet këtu, pavarësisht se mund të thuash ndonjëherë je i majt, je i djathtë, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi, ti nuk je ndaluar të flasësh, jeto dhe lër të jetojnë, është motoja jon. Andaj po shfrytëzoj ditën kur i them mirë se ardhe, mirë se erdhe. Roland Qapogut, një kolegu që çmoi fort për qëndrueshmërinë, për ekuilibrin, për paansin, për punën e palodhur, sepse është zakonisht e lodhshme thjesht ka që palodhur, që ja doli të qëndrohet mbi jetoj të jetë këtu. Jam e lumtur që ai është sot dhe do doja gjithashtu t'ju ftoja të tjerë koleg të bëheshit pjesë e dritares. Bashkë do të dalim në një hapësirë të madhe, siç është YouTube, ku ka vend për të gjithë, ka diell për të gjithë. Prandaj shfrytëzojeni. Shfrytëzoni dritaren për të hapur dritaret e tuaja për botën. Ndërkaq, unë shfrytëzoj këtë moment për t'ju ftuar që të bëni subscribe të Dritare Televizion, të Rudina Xhunga, dy kanalet tona, të na bashkoheni. Sa më shumë të jemi, aq më të rëndësishëm do të bëhemi. Një Z më i fortë, një Z më i qëndrueshëm, një Z që do vazhdoj gjatë, zëri Shqipit. Kudo ju jeni. Faleminderit, subscribe Rudina Xhunga Dritare Televizion, bashkohuni që nga sot i kthehemi normalisht programacionit ton. Faleminderit.